koptum katër antar të rinë në kryesi, Gjemal Mustafa, Ibrahim Berisha, Dr. Recep Zjerzhi dhe unë. Për më gohë e ka i pjene Dardanis, Sali Berisha, kërkojnë ka presidenti Rugova, në atë dy, të mërë pjesë në zgjedhje të Serbisë me Drashkovicin për Zumit Loshevicin. Ta shka po e ban ti Anton dhe Recep Zjerzhi, për 20 vjetë unë nuk më më të abo me këtë ushtrinë që e kam. Ibrahim Rugova nuk ka dasht që qashtja e Kosovës të zgjidhet në Tiranë. Për herë të parë, po ta them tash ty, kam një porosi nga Sali Berisha. Në dashme ne në Shqipëni, si qytetar, me familje, ta sigurin një vit. Me punë që e të marë, dush me nëshu Shqipëni. Kam pas ofertë nga Boja Bokoshi, ofertë financiare, e të shkoj kaj edhe të alarë govën. Një gjatë tilë nuk mund të këtë dalë nga Goja Ibrahim Rugova. Falënderit, Anton. Suksese. Falënderit, Anton. Bashkëbisedim ekskluziv me Anton Kolajn, ish nën kryetari i LDK-s këtë të mërkur në Klan Kosova në orën 22, në emisionin Fakte me Adnan Merovcin.